U zhvillua në hollin e Radio Televizionit Shqiptar këtë të mërkur homazhet për ndarjen nga jeta të gazetarit Agron Bala. Familjar, miq, drejtues të medias e politikan ishin të pranishëm në homazhe shprehen ndihmën për largimin nga jeta të Balës. Themelues në kushtet e terrorit të vërtet të rebelimit komunist të një radioje që do shndrohej në zërin jo vetëm të opozicë, por të mbarë qytetarëve shqiptar dhe që u zhndrua në një legjendë të vërtet. Gazetaria shqiptare ka humbur një ndër përfaqësuesit më denjtë të saj. Gazetari dhe pedagogu Bala u nda nga jeta disa ditë më parë në moshën 60 vjeçare në një spital në Itali pas një betaje të gjatë me sëmundjen e rëndë e cila i mori jetën. Agron Bala u lind në qytetin e Shkodrës, u diplomua në vitin 1982 në Universitetin e Tiranës në degën Gjule Tërsi. Pas diplomimit ju përkushtua botës të letrave, radios dhe televizionit, duke lëm pas qindra vepra.